Apo kupton? Tash pe formalizon ti. Jo. Ja tash jo, ti tu po du me shku kundër qisaj logjikës që e promovove ti. Tash je ti tu jo, formalizuar. Jo, jo. Nuk mundesh ti me thonë unë i kom fitu qikaq deputet e me qyk zorit me një ose dy deputet. Jo, s'është me qyk zorit ajo. Jo, s'është ajo fare me qyk zorit. Me një me një po, s'është me qyk zorit. Me një dallim për një ose dy deputetëve s'ka me mri me pas qeverisje kvalitative. Unë që ato kom qenë ithtar ti je kundër qasaj, me pas qeveri të koalicionit. Jo, jo. A më kom qashtu? Qeveri Kemi pas debate të kalumen. Ti po, thoshe s'ka po, nevojë. Albini ka me 61 le të bën vet. Po kur ka nevojë jo pro, e, po nëse s'ka nevojë, ende je që mos të ketë mos ketë koalicion. Nevojë. Që a po ka nevojë. Sepse kjo është koalicion. Mirë, do është e drejtë e tina, po unë unë mendoj që s'ka nevojë. Profesori është më tepër, 53 deputet, 53 deputet i ka Vetëvendosja. Jo, nuk ka nuk ka shumicë me kriju qeverinë. Kjo është logjika e kësaj shumice, është s'ka lidhje në botë demokratike. Kurkush s'menon qashtu. Po s'menon se firmi i marrë 47%. Po ai ke njeri, po ti kur ti ki demokracia, din çka është? Çka është? Nuk është veç shumica. Çka është? Demokracia është mos me leju tiranitë shumicës. Ti e din që çfarë tiranie? Ti me respektu pa jo, po para tiranie. Në kushtetutë. Po çfarë tiranie të fol? Parimi po çfarë tiranie të fol? Mos me leju. Po çfarë tiranie të fol? Unë po them po çfarë tiranie të fol? Qa ki, qa po shqetësohesh? Po ja, po se po flet tirania shumicës. Po qa tirania? Po, po ja, je ti tu përdor shumica politike, etnike e tjera. Qa ajo është demokracia? Pse etnike? Me ti e di këto se shkenca politike kis kanë kanë vendet e garantuara se ki asnjë asnjë shtet në Europë që kanë drejtë me kushtetutë se sa që me kushtetutë i ki ato. Kosova dhe në burna për atë. Ato me kushtetutë i ki. Shumë mirë. Po mirë, duhet me ajo sot ti s'ka të lidhje me tiraninë ajo. Po ti pe preferon. Ti s'po don me ndëgju, kurgjo s'po don me ndëgju, veç po don mu përgjigj, veç po don me reagu. Asnjë sen s'don me ndëgju. Jo, jo, jeni në debat, është duke dëgjuar, është duke dhënë argumentin e tij, është argumenti.